Kujen e shok, Kosova Gaming TV, unë jëmë Shuki, Super Dumi, misioni 4-t, shkum se javën e kalon e këti këshyr, misionin e 3-t, pjesa 2-t, u kon pak e shkurt na falni, po shkum na qëtasht. Kjo ka më kon dikon 30 minuta, si pas parashikimeve të mija, se i posh 2, 4, 5 baza, e shkojmë na për 30 minuta. Ti krym. Këta e në shumë të menë që më përfilim për në ashtin me njerë papluma. Preke e qëtu. Së qëllet. Këmë qëllë kjo pëndo këta. Shefu qëtu. Mësë pëmë po. Da e vedat, da ka dhonë do pun edhe na. Qësë për mujna këjtë vetë mi bo. Okej. Këm mision pak ka më kënë maj veçantë. Se dishka shkujt një filim. Si gjapë nga më dohë në këta. Që është... Që pa të emrin. Oke, kini me po, dishka ka me ndollë në fund. Unlivable. Që shlu të aman dhe meke. E pa besush me dishka, po e këshyëm na. Të është smujna me folë për fillimit. Shka ka me ndollë, po shkojna na deja tje dhe këshyrim. Bërën e like që ose ju pëlqenë këtë video, mushen e aty like ati kalem 100-200 like a këtë video. Që kur bërën e like neve na e pëni motivim me njëzu nga ma shumë. Kur e shojna na, përshamu, sot e kina qitë video, kur e shojna për 7-8 orë. Wow, këtë ka bërë shumë like a na e vazhdojmë këtë loj. Që shtu që... Në ashtë ajetu kuptu shka përdu me thonë. Të mbitë për njën. Shkum në tash... Për fili bala, ala asti aksion që një minut. Jena të lujt ditën e njejt që i kina lujt 3 epizoda. Safe, ha? A, e këtheva. Jena të lujt ditën e njejt kër i kina lujt edhe epizodin e 2, 3, 2 pjesë edhe kjo është e 4-ta. Jo, për du me dollë. Nuk për du këtu më nejtë, ja. Se zgat kjo shumë, ja 20 minuta zgat. 15-20 minuta. Oshë challenge, me një pushke dhe sa veta mund është me mytë. Po jo nga këthejmë të story. Kumë ka këthy, okej. Kënejnë piktujt kina ardhë. Kënejnë a më s'ka nej pushke nesen. Ta shikon 3 opcione, aj qëto kënejnë a përshkoj për kry. Shuj dhe i tash asti zombis t'a ka dollë. Shuj se miro. Mere kartelen, mere plumat. Hë, një pushke re. Rocket Launcher. Që, aha, ja që lola Rocket Launcher. Se në serio sa më është kjoj Rocket Launcher është... Oho! Juhu! La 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 la. Tap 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 tap. Që kuj ka me nabo problem, tankohën, ha? Mytë e mërmo mirë. Uf, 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 tuk cu e ku mytë. Që me shku të ashtë atjene, të pritë. Që këtjena nuk kom. U krypë, po këthejna këne. Bravo. Se meta pa pluma. Se mytë ja. Mirë, pes. Val, pes, pes. Ka du të përshku njerë që tu të këshyna mëjna me hypi jo. Prit, me Rocket Launcher. Nuk otoj myt as Rocket Launcher. E të mërko? E ky, ka shku më ky. Karriera jo të error, muzika style e error, pak horror. Njeri roll, karriera jo për roll. Meri krejt që të shkati jep. Thuj falim derit. Gjati nëllë du të më shku që pëshit jo. Undre që flaka so më këtu. Miro. Ec, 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 ec.
Ti ku shkoj? Ec moj ko? Ec moj ko. Mushar morbac. Mushe fu. Së di ka do të më shku, tre i kon. Qëto e kom ofër, po më shelt. Nain. Opa. Një e kom shumë ofër. Edhe shuki parti! Ade bac. Nesar më prekish, nesar. Nesar edhe ti. Shuki parte ik piktuit, se shuki sen së mbësh ti këtu. Më shku këtë klumat vla. Shme dek ti më njerë. Kanë zonë, ngushtë më kanë zonë, bjema shot gani shpejt. Ale asti challenge se kum kry. A muni jo me besua jo. Kaj të të gjyt. Shka me flaj. Checkpoint. Ok. Weapon upgrade. Qen ma këto? Yes, pan. Qe po hik njen, hajde 60 metrë. 50, 40, 30, 20. Shuj se mura diçka. Shaj me dorë që ashtot. Ashtë. Qelet. Ja. Nein. Çka të rast çelët? Ka dalë tash jemi bllokuar pet. Vëz vetë si e ka tonat energji. Ku e të shku be? Dit piktoj që s'ka sen. Mere bat spancirin. O ti boss, më sta qit të loshe. Ha, u qel. Ku marrë dhune të këtu me ty mu marrë. Shuj se mure edhe një ability. Shka po marr, a po marr tash pak. Hajte edhe ammo pak po marr. Val be bur. Val, marrës po djena. Tash edhe 200 metra tjerë dushme. Dojna me gjetë na e rukë.
dy pjesë kina kryt, tash edhe kjo në kamet. Ta këqyri më të shaka me ndull. Ku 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 kina në zamër dimonave. Po ma se qit me bor. Ska ne sen këtu man. Urëm një pushka. Map update. Păi n-a shuki parti pak? Haide, shuki parti, no shuki, no parti. Val pe murdek. No shuki, no parti. Shifë ma. Pse lëket? Pushka fort kjo e bukur. Hello, I am Shuki, I am today and at Rydum 4. U bo checkpoint u bo. Nena po thot me shku, u bo gjelë për dera. Opa, pumparica. Shotgun. Vetëm për armën nuk i prodej këtua. Oh, nëllë tut me shku. Wow! Shuki parti këtu po bëjna. Ty vizoj edhe këta be bac, njëten konkret. Kina mu qkoq pi, pi dajakave. Po kom kom e ty më marrë. Oh shit, I like that. Nuk kom shumë. Ik bas pik tujt. Rocket launcher, ka i në aksion për. Miro. Ta shpi checkpoint i tjetër, checkpoint tjetër ku më shku. Seri i pak e pështjel për skodert. A dhe pat s'ke qele derën. Unë ma qerë ma derën mare. Hello. Are you here? Yo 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 yo. Yo yo yo.
Eu këtu me hise. Ku jeni mare dosta? Opa. Qëtu kem? Fortu të mlyt kjo mapa, ajgare me mu. Tana on zombi. Pal be borra dhe ti flej pak, pusho, relaxo, fresko. Valon e për maspit. Fof, fof, fof. Krejt i kina ik. Kryvum. Edhe një veponum krejt i kina. Këtu lullet tu asi. Tu dal. Baq. Pat. Bol, mu ka pështjel kjo po, hajt. Kaj qa ki këtu. Zhyp këtu posht. A edhe knena, po knena kem. Kua e kom checkpointin tash. Tash pu kam shtel shok. Tash po m'vet dikush ka dhut me shku zdi. Rocket launcher këtu keti myta. Ok. Bon. Combat, shifëm. Naj pjesë du të me preshëm ta shkëtu që si jom du mujtë unë e sen me bo, po më nëjtë që s'po di shka me bo. Krejt mirë që po këthejna këtu. Që këtu o kum hi. Jo s'pas në hi këtu. Kisha hi, kisha mytë këtë para vetë, që kisha po. Aha. Shajbe. Tani. Ta shatje du të më shku. Shifëm ani. Mare energjin.
komor kjo? A, kjo është qaj speciali që rëtha shka me ndollë në fund. Kjo ko ka si na i boss këtu, ha? E, ka? Ja bona me dora? Së miro. Mer pak HP piktuit edhe mathja shuki piktuit. Mos më thuj që jam zonë, krena në zonë koka. Kuje, kuje, halo, baza. Mos më zhrup një tash dhe i poshtë hadhe një unel. Tu e mura këtë pushë që e. Go, go! Ku je, o basi? Ok, këtë nga pasat. Ka dole. Ta shë gjena dole, që atina du të më shku. Ka ki në arkë, thajmë, këtina jo. Qëtu ka një dole, ka dole që. Kry. Hyp qëtu. Level 2 baza që ko. Kujna s'vujna më hi, këtena du t'me hi. Që ko. E gjetëm edhe këto shok. Edhe u kryt tavera, traj kena prish. Mere këtë pushkë se na duhet. Zotit një shka del dash për para neve. Ashtë qysh mujna me shkute i atje. Najsen. Naj taktik, rëqë tu po hi. Ka dera, ka dole. Masu gut. Qele, ka der se i fort jeti. Pluma po. Qele, këto shkana du kret meri. Ta shpak pa qet. Shku na dela pet najsen. A, shuk i parti, a? Ajde, bërna parti. Welcome to Shuki Party. Today, jena të lujt GTA 5 në Doom. Ko Alex si të maj. Kjo ko ka si kralica. Mbretresha e e këti venet kjo ko ka. Shive ma. Kjo ko ka ability mirë po ta nalë ka kohën. Hajde, dile dhe njerë që që tu për para me. Kujeni, dile një zombat. Po tutën ja. A ta kisha ditë bare këta kisha morë he. Ok, weapon upgrade, eh? Qim vjeta i gomit, shotgunin du t'me upgrade. Ma
s'kam. Kroj. Ok, ti pas tam, re. Ta është këto, power shoot. Tu t'mi mbledh 5 fylla, ta shabet. Re, flashin se na duhet. Ha, shok, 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 shish. U kry. U kry. Vatski u kry, a. Që e fundit. Energy production, po thot. Ok, mshoj. Thejebe bat spotanin. Are. Of, of, of. Prishe. Wow. Tha se ki idejn, ta shë kam ndoll. Pa, shim tu tash për këqyr. Njavën tjetër mos aroni me këqyr. Shë kam ndoll. Pra kje e këtu. Qele mare që ato? O, me mytë dykon tash. Hajde apet. Në episodin tjetër që përshjet kina me mytë. Shok, ma me menja që ka pëlqyr, bës aroni me bo. Like, share, comment, subscribe. Që shtash pak video, ma e gotë. Jukum. Se njavën ne kalum. Se kum qitë qatë episodin e gotë. Ta shë kini njëmë pak ma të gotë. Qështu që shimi na njavën tjetër në qëtu në apet. Mos aroni me këshur këtë video. Edhe për fund, më putë që kini. Se kjo i në gjizumit, 27, e din ju ato e ju. Më putë që kini.